Hajde, unë si punëtor du? Po na si punëtor kërkojmë vetëm respektimin e kushteve që na afrojnë në letër, në kontratë. Respektimi i kontratës, shumë bukur. Faleminderit. Duket që pyetja është e thjeshtë. Unë si punëtor dua të vazhdon. Çka don ti si punëtor? Du ma shumë ditë pushim, du rogë, du këtë duat, çka do që ti dënë, mundesh për me e thonë. Unë si punëtor dua. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Unë si punëtor dua? Unë si punëtor dua 52 javë, 22 ditë në mujtë, jo 30 ditë punë, në vetonë ditin. Nga 30... Qështë të më falë? Më falë se shumë, që abone kurse kuptove. Jo, 30 ditë tha në punë. Ajtë që tha? A tha 30 ditë punë? Po, 30 ditë punë. E që a 22 ditë qka? Një më ato në ditë. Me shku prej 30 ditëve me në 22. Do me thonë, ju punoni pa pushim nga 11 orë në ditë? Po. A e dini që ekziston në një vend ku mund një muan ku? E dim, po, na nuk kemë drejt ato muan ku, se nuk në refuzojnë. Nuk në lejojnë ato. Pse jo, së refuzojnë. A e në Kosovë? Ka ma të forë që ata. Me e-mail, vëqë qënë. Që për të ndesë, edhe urajtë kalën i bukur. Jo, ka ma të forë. A di qështë, Kosova në tanë anë punëtorë po lypë. Edhe kisha bo një lutje për gjithë ata që janë punëtorë, kanë qenë me punu, hajde këto. Një më tonë ditë, 30 ditë mujtë. E do me thonë të qenë ke jashtë? Jo, jo, në këto, që farë jashtë, me pasko jashtë. Po jo, dhe të lipet punë, s'ka... E pak me ironi. E mirë, faleminderit shumë të përshëndesim. Mundet i Milana të punë, mundet i Muanku, ka opcione. Asë një kompani pa punëtor nuk funksionon. Faleminderit shumë. Bravo, Nita, shumë bukur e ka thonë. Po pra, po nëse qonë krejt punëtor dhe lajmërojnë të kushdo sa dushme që një fort, shteti ndërmerë dhe shka... Kundrejteje. Ka pjatë raste që bohëm bashkë kur vjen puna me u përbalë masnej. Po veç shkogaj. Si a i skeqi që është i stufësave. Që shkojnë me folë kejtë punëtorët me shefin se se ndonë rogat. Shkojnë dhe dati im leo këta krejtë. Edhe ku shkojnë aty. Kejtë jalë shkojnë kema. Me jetë veçki. As me punës, as shpe. Pa një ma mirë milan punën se 11 orë ka vendet tjera sa dur që po kërpojnë punëtor. E që ka zonë. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Hajde, unë si punëtor. Unë si punëtor, ku shanë s'kisha desh tjetë vetëm shto shkat në japin kontratën me realizuat a vetë me... që që kena në kontratë. Jo, përmbajt kontratës, për ndonësi. Vetëm përmbajtit kontratës, asë të disë vëndu, po shë ma shumë, asë ma pas, asë ma mangë, apo këptan, po të japin kontratën, me këtë kushtët e bukra, mi pa me lënë dikon në qalën në shpi, e kështu atë ka i zëtorë, gjithë në të orë puni ki. Fajmë dirit shumë. Fajmë dirit. Qau. Gjithashtu, tung tung. Alo, përshëndetje. Alo. Shkojmë i telefonatën tjetër. Në 038-7373-73 038-7373-74 si dhe në Viber 045-97-66-66. Alo, përshëndetje. Vesh në dalizojnë e radios, lutëm. Unë si punëtore dua që? Rogë matë madhe. Një. Mësë në vënu rogë. Dë. Dë. Më në panikër, kjerët me na. Okej, trebë. Jo, s'ka lidhe, vazhdo. Katër. Kukën me një. Pes. Ndeti me quka një. Naj pushëm kështë të ovinë. Po, pa tjetër. Pse jo, më në. Po, pse jo, jo, shumë regu, unë e po pajtona. Bushën telefon e kredjo, jo, shumë mirë po thotë. Po, bënë mirë të folë, qika. A bënë edhe mos me shku në punë të eshë kredjë të kësovë me t'i përcu? Po, bënë me t'i shpiz me përru. E, mirë, mirë. T'kry me e kjitë. A dhe të shkoj ma po, nëse nga po në këllë gjo. Po. Po, ka njerë të kërme. Le kontaktin se besoj shumë njerës ka nula imru me t'kërku ty si punëtore. Dyat bile, se shohë se paska. Dyat. Falënderit, ju përshëndes. Pastaj gore se. Jo, pedim. Jo, pedim. Ato dy të parat. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Ato dy të parat që i than çikat pajtona. Rroga murrit edhe mos mu bënu. Po. Këto janë dy gjana
Bile, bile, një është kjo. Për punëtore? Adin, një nene kësha lonë. Më rritë edhe mos më vënu. Adin, jo dy nene, se edhe hargjën në gjyrë. Po, po. Alo, për shëndetje. Ndali zonë në radios, lutem. Unë si punëtor dua që ta ndali pak zonë në zonë në radios. Hajde, unë si punëtor du? Po, na, si punëtor, kërkojnë vetëm respektimin e kushtet që na afrojnë në letër, në kontratë. Respektimi kontratës, shumë bukur. Faleminderit. Duket që kompanitë na s'po respektojnë kontratën. Po, kontratës që ai paraprakë si tha, shkruan 4 votorë, ja, praktikisht ai ja lën punë, ne punojmë 6 ditë në javë, prej orës 7 deri 6 ndonjë. E ju pse sa ankoheni? U kim ankohej zonja mi. Ke në institucionet shtetënore janë inspeksioni, ja usir inspeksionin edhe çe? Ta spjegoj një diçka që na i punëtuar na vjen sin, por kanavi inspektor na për kontroll pasojne, ma pori i lajmërojnë menaxherat të firmoshin ato, e përgatitin terrenin, edhe mos ta me vi. Mirë, po të shtunëm për shembull kur punoni. Po. E ose juve ju vesni u gjallë, më rejeni aty, ishtë pe kuptoj që të cenë. Ti gjallë atë, ti kalë zanë. Nita, mështu pe kuptoj që të cenë, se edhe njerës aty janë edhe përderi sa zbojnë, diçka ka njerës ju i matë madhe. Apo? Po nëse quen krejt punëtor... O, Drem, spjegoj atë një për të jetu. Se ti, nëse që, po anko është që të pira, a ka me tonë hatë, ti kime shku të firma tjetë, po pojnë për firma private që janë... Jo, institucionet qëtejnë që janë të atore, shtunë e dilla, përshema, të këmë po, për firmat private. E, firmat private, asë një firmë nuk e ka ararin, të më thonë që si apilon 6, në 7 më nxet, e përfëndon 6 më brongë. Jo, ka firma. Janë të pakta që mund është mingjen me gishta. Mirë po, këtë du të me ndërmarë punëtor, diçka. Qa me bu punëtor, ta? Në basë tije. U kry orari, ditën e mirë, mu që u krejt me dalë, tani le ti punon kush dalë. Po ditën e mirë, kontrata është 95% favor të firma. Ditën e mirë... Po mos të nënshkruj? Po, një, se dje, po e ti një themën që boni intervjist që kishë punu në Albin Mall Gjamba, zisha ka për lotra. Mira, mos të mani emra. S'kena nevoj për emra. Që qka i kishin bo për pushimin e Leonisës me apagu, kajtje, në e kumë përstjeshtë. Mirë, po që ajo e ka lajmëru dhe tash, sfar do firme tjetë, je përgjësi. Qëta, po thëmë gënë, veç e lajmëru në dhe ditë në e mirë. Gomës, kështë këptëme, këtë gjendja që ka orë, që thëmë ka orë ti, faktik jeshtë ti politikës edhe firma, të cilës janë shtetën prej politikës, që kjo? Edhe prej neve që nuk bojmë sa. Faleminderit shumë. Në fashë borra kona. Jo, më stani. Unë prap besoj, faleminderit gjithashtu. Prap besoj që na mundemi të ngrit zonë po diçka odrin. A persona mendon? Besoj. Pa besoj, më besu është tjetër sen, edhe unë besoj. Po, unë s'kam pas sa si rasti për me pas nevojë për mi implementu. Po, nëse të përmonosh me pas rast. Nëse të qenë në një firmë edhe jo më të shkon. Po, ka zëma një rast kur janë që krejt punëtor të kundër firmës, që o dalin lajme ose diçka. Po, s'ka nevoj krejt më shu, 5-6 më shu. Hajde që ata 5-6, se kur qohen 5-6 kundër politikave të një firmës, besoj që edhe mirët vesh, edhe e thirin ata djetash që për mes paracitjes të rastit në media, është njëra ma e mirë që me u zmadhu edhe me u ndërmarë diçka. Po, a keni dhe sot që ka ndohë diçka e ti? Po, jo, se na kemi qef mua në ku. Në rjetët sociale, si dhe mos... Po, në regullë, po thëmë, dhe të kjetë diçka kjo punë që së në ku? Po, që to e ko, na kemi qef mua në ku, po jo me ndërmarë diçka. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Unë si punëtor dua që? Po, si punëtor dua mi bo rogë, dhe prijel rogë, dhe me punua e shtridit. Bravo, gëtëm, që... Ti e punëtor, bravo! Qita njerës edhe e më rinë, nëse për një me e donë që të sen e më rinë. Fajmë dirit shumë. Si bon lehet më akurë në kësorë e mora ti. Si djetë jetës, nuk i djetë jetës. To bjo është i rëmullakt, më sarra. Fajmë dirit shumë. Kallu shumë. Tung, tung. Përshëndesim. Alo, përshëndetje. Alo. Hajde, ti si punëtor kërkon qka?
Për momentin që punën ku jam vetëm në mandru kjerën, kur dhe tjetër? Unë si punëtor dua që të ndroj veturën me të cilën qarkullan, ha? Shumë bukur. Fajmë diri shumë. Ma u letë në automatik. Nuk i ki kërkesa të mdoja, po t'kallë zë, jënë të arsishme. Ja, nuk bënë, nuk bënë. Ja, s'ka nevoj. Po më bëllë qenë, isha Allah u gondë të ngu shefi. Isha Allah, fajmë diri shumë.